Duket se borxhi publik nuk po frenohet me gjithë premtimin e qeverisë për ta çuar atë në 60% deri në 2020. Kjo situatë vërehet me shqetësim nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, i cili në raportin e radhës rekomandon një rritje tjetër të taksave në mënyrë që qeveria të jetë e aftë të përballojë shpenzimet buxhetore primare, si dhe pagesën e borxhit. Gjithashtu ajo këshillon një forcim të mëtejshëm të buxhetimit, kontabilitetit dhe vlerësimit të rrezikut, duke marrë parasysh detyrimet e mëdha që vijnë nga kontratat koncesionare. Ne do të diskutojmë më gjërësisht me një ekspert ekonomie. Jemi në studio me zotin Pano Soko, ekspert. Mirë se erdhe, kënaqësi të kemi në studio. Si do ta vlerësoni raportin e radhës të Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe momentin e qeverisjes, le të themi, në të cilën vjen ky raport? Atëherë ky është një raport periodik i radhës i Fondit Monetar Ndërkombëtar, i cili për të disatën herë ka targetuar borxhin publik shqiptar, shifrën. Kryesisht do të thënë ky është problemi kryesor, shifra e lartë dhe masa e lartë e stokut të borxhit. Çështja kryesore e cila është trajtuar edhe në raport është fakti që ne vim pas një iniciative goxha të bujshme, që mori shumë bujë atëherë, që kishte lidhje me konsolidimin fiskal dhe përcaktimi i trajektore rënëse borxhi, që parashikonte që diku në rreth viteve 2018-19 borxhit të arrinte nivelet e 60% të prodhimit brendshëm bruto, e cila eventualisht ka dështuar si iniciativë. Dhe natyrisht që në këtë panoramë larg 2020. Po, në këtë panoramë Fondi Monetar Ndërkombëtar është i detyruar edhe një herë që të riskedulojë gjithë filozofinë e mënyrës se si ne kemi ecur deri më sot dhe të japi edhe një herë ato paralajmërimet edhe gjithë guideline-et e nevojshme që i duhen qeverisë shqiptare për të vendosur në shina borxhin i cili tashmë duket se ka dalë nga shina. Problemi kryesor është fakti që Fondi Monetar Ndërkombëtar shikon si shqetësim kryesor faktin që në Shqipëri nuk po arrin dot që të vendoset në një trajektore rënëse racionale borxhi, dhe faj për këtë kryesisht është për shkak të faktit se shpenzimet qeveritare kanë qenë të pamenduara dhe siç e përmendë ti, ata kanë bërë thirrje për rikonsiderim të gjithë filozofisë së shpenzimit buxhetor që bëhet në Shqipëri. Dhe eventualisht pjesën më të madhe të shqetësimit të tyre e zëm marrëveshjet e reja koncesionare, kjo modeli i ri i të bërit biznes publik. Ata janë të shqetësuar në lidhje me këtë fakt. Kjo ka qenë një shqetësim të cilin ata kanë ngritur dhe vjet në raportin e vjetshëm që i dërguan qeverisë shqiptare në lidhje me shpenzimet buxhetore. Ata mendojnë se Shqipëria nuk është ende gati. Kuadri legislativ në lidhje me marrëveshjet koncesionare është i mangët dhe ka vrima të mëdha të cilat nuk është gati për çfarë? Nuk është gati, atëherë marrëveshjet koncesionare janë tituj me shumë risk. Çfarë do thotë tituj me shumë risk? Duhet të jetë një administratë të përgatitur, një kuadër ligjor të i formatuar, duhet le të themi një kuadër rregullator i cili të jetë i qartë, specifik dhe i matshëm deri në detaj, cilat e këto janë elemente të cilat mungojnë sot në vendin tonë. Dhe praktikisht duke mos si pasur këto element gati, FMN-ja konsideron që nuk keni gati si vend, pra nuk i keni këto ingredientët e nevojshëm për të bërë këtë gjellë. Dhe kështu që më mirë mos e bëni këtë, sepse praktikisht risku që këto mbartin është shumë i madh. Është shumë i madh edhe në qoftë se mund t'i referojmë edhe më tej raportit që raporti përmend edhe më poshtë, është fakti që në stres testet që ka bërë FMN-ja, niveli i riskut është shumë i lartë. Pra, në momentet kur do të kemi dalje ineventuale nga marrëveshjet koncesionare, detyrime për të shlyer ato borxhet e lidhura nga marrëveshjet koncesionare, atëherë buxheti i shtetit mund të kolapsojë në një moment caktuar. Dhe ky është rreziku më i madh që paraqet FMN-ja. Kemi një stok aktualisht për $1 miliard,
stoku total i marrëveshjeve të koncesionuara për momentin, me gjithë rrugën e kombit shkon diku tek $1 miliard, presim edhe $1 miliard tjetër, i cili do të vijë me paketën $1 miliard, do të janë $2 miliard. $2 miliard është 50% e buxhetit aktual të gjasat që këto sinjale kaq të forta që vijnë nga ndërkombëtarët, jo vetëm nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, por të institucionet tjera, Banka Botërore, ta frenojnë disi qeverinë në iniciativën e saj për projektin €1 miliard. Nuk besoj. Apo është vendosur? Nuk e besoj. Shiko, qeveria, sinjalet kanë ardhur edhe më përpara. Por nuk pati një frenim nga qeveria. Nuk pash të kishte një reflektim nga qeveria, të paktën pjesën e reflektimit. Sinjalet kanë qenë që mos vazhdoni më tej me këtë proces, shikojini investimet publike në një formë tjetër, në forma tradicionale të tyre, pra nëpërmjet shpenzimeve buxhetore përpost tavaneve buxhetore që miratojnë çdo vit në parlament me buxhetin e shtetit. Dhe mos aplikoni forma të tilla të cilat mund të rëndojnë dhe do të rëndojnë, jo mund, ai është fakti kryer tashmë, që do të rëndojnë buxhetin në një masë të papërballueshme në një moment caktuar. Çfarë do të thotë që juve pavarësisht se ne kemi një ligj i cili pretendon, domethënë konsideron faktin që shpenzimet për marrëveshje koncesionare brenda një viti, pra shpenzimet e ripagesave për marrëveshje koncesionare nuk duhet të kalojnë 5% të buxhetit. 5.5%. Po. Por kjo asnjëherë nuk është vënë përballë faktit, pra nuk është bërë një analizë e qartë, nëse do të kishim një moment jo eventual, pra jo të zakonshëm, i cili do detyronte qeverinë shqiptare që në bazë të kontratës të paguante edhe më tepër se sa kaq. Çfarë do të bënte? Atëherë kjo do ta çonte praktikisht në kolaps të gjithë sistemin, nëse do të kishim për shembull një stres test të tillë që do të duhet të paguante më tepër se sa kaq në rastin e prishjes eventuale të një prej këtyre kontratave. Çka do të thotë që pavarësisht se disa fjalë ekzistojnë në ligj, marrëveshjet prevalojnë dhe për këtë fakt gjykata ndërkombëtare do të jenë ato që do të vendosin rregull dhe do të vendosin që qeveria shqiptare një skenar i cili shpresoj mos ndodhi, pasi kjo është një analizë risku. Shiko, skenarët janë stres test i parashikuar në skenarët e por këto janë analiza risku. Analizat e riskut natyrisht që mund të mos ndodhi asnjëherë, mund të kemi, madje mund të kemi edhe. Në fakt aty përmendet edhe një shifër do të çonte në 80% të borxhit. Po. Nëse do të përfshiheshin sot që flasim, kontratë koncesionare nuk janë të përfshira në borxhin publik. Nëse do të përfshihen në borxhin publik, sa do të shkonte borxhi publik i vendit tonë dhe do të ishte një shifër po prap e parafort në këtë 80% që është thënë, është dëgjuar shpesh nga dhe a kemi të bëjmë këtë rast me një skenar apo është fakt konkret ky? Atëherë që të jemi të qartë. Paraqitja ose jo në tabelat e borxhit publik miratuara nga Ministria e Financave nuk ndryshon asnjë gjë në marrëdhënien tënde debitore si shtet karshi koncesionarit. Pa diskutim. Pra, ti e paraqit ose jo, këto janë taktika kontabilimi. Pra, kur kontabilon që vendos ose jo në një llogari ose në një tjetër detyrimet dhe i paraqet ose jo si borxh, nuk ka të bëj fare. Detyrimin ti ke, lekët ti ja detyrohesh atij zotërisë. Në momentin që ke lidhur kontratën, ti detyrohesh lekët atij zotërisë. Edhe ESA 95 për kulturë të përgjithshme e përmend në kapitullin 4 dhe thotë që për çdo marrëveshje koncesionar, për çdo marrëveshje investimi, koncesionimi, atëherë kjo do të ketë kundërpartinë e saj në borxhin publik. Qeveria shqiptare nëpërmjet tyre cirqeve financave publike, kërkon që mos ta paraqesin në borxhin publik, por kjo nuk ndryshon asnjë gjë. Në fund fare, për ta marrë nevojitet kjo pasqyrë vetëm atëre një pasqyrë tjetër i nevojitet qeverisë shqiptare kur të dalin në treg për të marrë borxh. Pra, është tjetër gjë të shkosh me pasqyra të cilat tregojnë 70% borxh publik, dhe është tjetër gjë të shkosh tek Fitchi ose te Moody's që janë kompanitë të vlerësimit, është tjetër gjë të shkosh me pasqyra që tregojnë 80% të borxhit publik. Por eventualisht ne kemi këto lek borxh. Pra, praktikisht nëse do të mbledhim gjithë borxhin total, duke filluar, domethënë duke pasur parasysh borxhin qeveritar, borxhin e njësive vendore dhe borxhet e provambetura dhe borxhet koncesionare, pra të gjitha këto marrëveshje do të lidhen në kuadrin e partneritetit publik-privat. Atëherë, niveli i borxhit total do të shkojë diku te 83-84%. Dhe po pritet vetëm që të vihet në jetë projekti $1 miliard, sepse $1 miliard janë $1 miliard, ky është gati 10% e GDP-s. Pra me 10% do të arrisë vetëm kjo. Me gati 10%, 8 deri në 7-8%. Do
Do të arrisë vetëm kjo. Plusi është 83-84 aktualisht, 73-74, më fal, aktualisht, duke llogaritur dhe borxhet e përpambetura të bashkive dhe borxhet e përpambetura të qeverisë dhe borxhin publik që është marrë, është 73-74 aktualisht. Edhe 8% do të rritet nga projekti 1 miliard dollar, do të shkojë diku te 82-83%. Në fakt të borxhet e bashkisë dhe qeverisë. Cilët janë ato komponentët e këtij borxhi? Janë borxhe aktiviteti. Pra janë është një proces normal, ciklik i institucioneve shtetërore, ka parasysh rimbursimet të VSH-s e tjerë, apo janë, le të themi, edhe këto koncesione e tjerë. Ke 132 milion euro që i qeverisë. 132 milion euro që i qeverisë dhe borxhi i pushtetit lokal janë marrëveshje, kontraktime të cilat janë bërë, kryesisht domethënë janë marrëveshje kontraktime, ndërsa pjesa e pushtetit lokal, ndërsa tek pjesa e qeverisë kemi edhe të VSH-t pa paguar, por të gjitha këto duhen, le të themi, duhen ajustuar në një formë të tillë që mos rëndojnë pagesat, se do vi një ditë që ato do të paguhen. Pra, është e mira që këto të mos lihen të krijojnë stoqe të mëdha, të cilat më pas do ta vendosin qeverinë, çdo qeveri që do të vi, apo edhe këtë që është, do ta vendosin përballë situatave të ekzigjente që të cilat do ta shtrëngonin shumë qeverinë për të marrë masa për pagesën e tyre, sepse praktikisht çfarë do ndodhi është që nëse qeveria nuk zbaton ligjin i cili detyron qeverinë që të paguajë për 45 ditë, atëherë të jenë sigurt që në gjykat të gjitha kompanitë kanë për ta fituar këtë. Kanë për ta fituar dhe kanë për të marrë edhe interesat në lidhje me ditët të cilat janë mbajtur pa të drejtë në kundërshtim me ligjin për. Në fakt referuar të shkuarës qeveritë gjithmonë janë përgjigjur borxheve qeveritë, por pushteti lokal ka çaluar disi sa i përket. Gjasa që ky 70 milion që i pushtetit lokal të kthehet shpejt në bizneset, apo kemi parë edhe le të themi njësi të pushtetit lokal që kanë falimentuar praktikisht. Shiko, atëre ato janë duhet qeverisë të marrë përsëri borxhe me kolateral sovran, kështu që praktikisht lekët aty të gjithë kontraktorëve ja u ka shteti shqiptar, pavarësisht se është pushtet lokal apo është pushtet qendror. Sepse në fund fare si kolateral është domethënë ka borxh sovran, kështu që praktikisht shteti i detyrohet, qeveria ka vënë kolateral në lidhje me borxhin që ka marrë çdo bashki. Pra ka kundërpartinë e vet qeveria qendrore në atë borxh që është marrë, kështu që në momentin që dështon pagesa e borxhit nga ana e subjekteve të pushtetit lokal, atëherë është qeveria e cila përgjigjet për atë borxh. Tani çështja është pushteti lokal ka kërkuar sfundmi që të marrë më tepër përgjegjësi sa i përket le të themi marrjes së kredive. Problemi është ai ka kapacitetet sot, është diçka premature kjo. Ja sheshi ja Mejdani kur i thon muhabetit. Pra nëse ti arrin që me këto 70 miliona janë shumë për janë jashtëzakonisht shumë. Është jashtëzakonisht shumë. Është gati gjysmë pikë përqind e GDP-s. Pra gjysmë pikë përqind e GDP-s pushteti lokal është jashtëzakonisht shumë. Çfarë do të thotë që pushteti lokal nuk i ka kapacitet menaxhuese. Dhe të jemi të sinqert, edhe nëse ne vendosim i referohemi te stafeve të cilat operojnë në pushtetin lokal, shumë pak mund të gjesh stafet të kualifikuar, kryesisht ne dim që pushteti lokal shërben si depozit militantësh. Vjen njëra parti, heq ata që janë, merr të tjerët, merr të partisë, domethënë si po diskutonim një ditë me mikun tim, thoshte nga mitingu në zyrë. Pra, pushteti lokal funksionon kështu. Po nga zyra në miting. Nga zyra në miting. Pra, praktikisht funksionon kështu dhe kjo natyrisht që tregon faktin që nuk ka kapacitetet pushteti lokal për të menaxhuar më tepër autonomi për sa i përket pjesës, sidomos pjesës nevralgjike që është marrja e borxhit publik. Duhet patjetër që të ketë një mbikëqyrës të re. Këtu edhe pushteti qendror ka nevojë për mbikëqyrje. Ka nevojë për mbikëqyrje dhe FMN-ja këtë theksonte, edhe tek kapitulli kur fliste për pjesën e hapjes negociatave. Thoshte, më thënë ishte një shprehje elegante e faktit që ju nuk jeni të aftë që të menaxhoni. Ishte mënyra më elegante të shprehur të këtij konstatimi. Pra Shqipëria duhet patjetër thoshte që të hapi negociatat për shkak të faktit sepse administratat aktuale nuk janë të afta ta menaxhojnë vendin. Do të kemi rënje të rritjes ekonomike dhe rritje të abuzimit dhe keq përdorimit të shpenzimeve publike. Kështu që i thoshte i bënte thirrje Bashkimit Evropian që hapsa më shpejt negociatat dhe hajde menaxhoj këtë vend. Dhe ky çfarë protektorati? Një farë protektorati, po, patjetër. Sepse praktikisht ne kemi po e tregojmë, e kemi treguar dhe po e tregojmë që keqe ka dhe një të mirë, le të themi. Natyrisht, jo, ajo është institucioneve për riforcimin, le të themi, për ngritjen e këtyre institucioneve që merren me ekonominë. Natyrisht, po s'mund të katandisësh ti një vend si Shqipëria të shkojë diku te 80% e borxhit me këtë ekonomi të brish që kemi ne.
kjo është masakruese. Do thënë, unë nuk e di, nëse ka ardhur nga paaftësia apo nga keqdashësia, por sido që të jetë rezultati është i njëjtë. Në këtë ekonomi të brisht, Fondi Monetar Ndërkombëtar propozon një konsolidim të tejshëm fiskal për le të themi për bizneset, ka propozuar le të themi që zgjerimin e bazës të TVSH-s, tek ilaçet, shitjen e banesave të reja, arsimi, sektor të përjashtuar të turizmit. Jaft biznesi sot, biznesi shqiptar, si përmarrja shqiptare, të mbajë një ngarkesë më të madhe fiskale. Atëherë, FMN-ja, nëse do ishte për FMN-n, neve do ta kishim, domethënë FMN-ja sado që rritësh taksat në këto asnjë që janë me atë ftoftësinë e saj. Po, ajo është një FMN-ja është një institucion i cili kujdeset për shëndetin fiskal për shëndetin në këto kushte këtë alternativë keni. Kështu që për shëndetin e të ardhurave publike, pasi në vëmendjen e saj është thjesht borxhi. Pra, shlyerja e borxheve. Borxhi që kemi marrë dhe marrja e borxheve të reja. Pra, në thelb misioni i FMN-s është për ta kthyer vendin tonë, një vend likuid, i cili merr borxhe dhe shlyen borxhe pa pasur probleme, pa surpriza rrugës. Kështu që praktikisht, si me thënë më ndryshe, FMN-ja është një institucion i cili nuk të lejon të shkosh në ferr, por jo detyrimisht çon parajs. Ajo është aty në momentin që ti i e drejtuar rrugës për në ferr, kur po keq përdor shpenzime publike, kur financa publike ka dalë për duarsh, kur nuk ka një mirë menaxhim ose ka një keq menaxhim të shpenzimeve buxhetore, por jo detyrimisht ajo mendon për mirëqenien e popullit shqiptar. Kështu që praktikisht këtë duhet të shikojmë në mendje. FMN-ja është interesuar që ne të jemi një vend likuid, që ne të marrim borxhe dhe të shlyejmë borxhe. Prandaj ajo është e prirur gjithmonë që të tentojë drejt shëndoshjes së financave publike, pavarësisht se kush do të jetë impakti. Gjithsesi, duhet tekstuar edhe ky fakt që pavarësisht se kjo është tashmë rutinore, sepse FMN-ja gjithmonë bën propozime për zgjerim të bazës fiskale, thotë të rritet kjo taksa e kësaj, të futet të vëshë të futen ilaçet. Pra është e përhershme këtu. E rëndësishëm është fakti që ajo e ka theksuar që në fillim që problemi kryesor me Shqipërinë është fakti që nuk do të arrijë dot rritjen ekonomike. Një borxh për masave të tilla kërkon një rritje ekonomike të paktën në 4 dhe në 4.5% në vit, të cilën FMN-ja është shumë skeptike se do të arrihet. Bile ajo shkon tek kapitulli ku flet për procesin e hapjes negociatave, thotë që në momentin kur ne nuk do të kemi një hapje negociatave, do të reduktohet rritja ekonomike nga 4% që është projektuar, në kufit e 4% që është projektuar, në 3% do të kemi 1% humbje vetëm nga fakti i mos hapjes negociatave. Plus edhe rritja prapë është një rritje. Prapë është një rritje. Anemike. Atë është anemike sepse baza është e vogël. Pra baza ku mbi cilat bëhet rritja, sepse nuk ka rëndësi, ne themi 3%, po 3% e sa? 3% 10 miliardë euro. Pra janë 300 milionë euro në vit, rritje ekonomike. Atëherë, kjo rritje ekonomike nuk është e tillë e mjaftueshme për të kapur në kohë ritmin e rritjes së detyrimeve të cilat krijohen dhe për të krijuar atë surplusin ekonomik i cili në fund fare do të sjellë dhe zhvillimin. Pra praktikisht është një rënje. Është një rënje ekonomike. Dhe ky është problemi. Prandaj themi që rritja ekonomike në Shqipëri duhet të jetë në nivelin e 4% që të konsiderohet rritje ekonomike. Nëse nuk është në nivelin e 4%, atëherë realisht nuk është rritje ekonomike në rastin më të mirë, sepse mund të jetë dhe rënje ekonomike, kur është nivelet e 2%, 2.5%. Prandaj FMN-ja thekson faktin që në fillim të raportit që unë lexova, thekson faktin që duhet bazuar gjithë zhvillimi i gjithë kësaj skenarit të borxhit dhe pjesa e filozofisë së shpenzimeve publike duhet bazuar te fakti se sa do të jetë rritja ekonomike në Shqipëri. Nëse rritja ekonomike qëndron në nivele 3.3 dhe në 3.5%, atëherë është e kot çdo gjë. Pano, gjatë gjithë diskutimit tonë ne konstatuam një situatë, le të themi, që është kjo e qeverisjes sot në raport me ekonominë. Por, le të themi, Fondi Monetar Ndërkombëtar jep sugjerimet e tij. Qeveria ka një raport të caktuar me qytetarët dhe le të themi konsolidimi fiskal i cili parashikon një rritje të mëtejshme të taksave është gati përmundur sot, le të themi. Jo, askush. Nuk mund të ndodhi më pavarësisht sugjerimeve të FMN-s. Çfarë mund të bëjë qeveria në këtë rast? Duhet të sidomos në raport me PPP-t që i tha më parë. Atëherë, para një herë duhet të ripar cilësia e shërbimit që ofron qeveria, cilësia financiare e shërbimeve që ofron qeveria, çdo të cilësia financiare. Një gjë që kushton 2 lekë të paguhet 2 lekë. Mos paguhet për një gjë që kushton 2 lekë të paguhen 10 lekë.
Sepse ky është në thelb, në esencë, kjo është ajo që thuhet edhe te kapitulli që flitet për shpenzimet publike. Në Shqipëri ka një mungesë të eficiencës së kapitalit, përdorimit të kapitalit për shkak të faktit se një gjë që kushton 2 lek paguhet 10 lek. Kjo duhet reduktuar e para. Dhe këtu duhet gjendur dhe lekët, të cilat do të shërbejnë më pas për të konsoliduar fiskalisht vendin tonë në sytë e kreditorëve dhe për ta bërë atë më atraktiv në sytë e kreditorëve. Çfarë do thotë që nuk ka nevojë të rrizësh taksat, ka nevojë që vetëm të vendosësh në eficiencë shpenzimet publike. Përdori ato lekë për atë që blen. Pra nuk mund të bëj një rrugë e cila 20 km rrugë të kushtojnë fushore të kushtojnë 240 milionë euro. Sepse shumë. Është shumë, domethënë ti një 20 km rrugë fushore në standardet e sotme kushtojnë diku tek 100-120 milionë euro. Po ta marrë me 6 milionë euro kilometri. Fushore 1.2 milionë euro kilometrit, mos gaboj. Ore po të them me gjithë standardet, duke vendosur bara, duke vendosur drita, çdo gjë, domethënë. Me gjitha standardet kushtojnë 6 milionë euro dhe duke marrë parasysh faktin që ne bitumin do ta importojmë. Që as kjo s'ka sens. Pa diskutim. Më kupton? Pra, të gjitha këto i çojnë ujë këtij fakti që rregulloni shpenzimet publike. Përdorni aq lekë sa duhet për atë që duhet, sepse në fund fare çfarë kemi bërë? Kemi humbur lekët. 120 milionë euro i kemi nxjerrë nga xhepi. Para ato nuk do të prodhojnë më, por lekët kshu janë. Multiplikatori paras shu funksionon. Ti hedh 1 lek, ai të kthehet mbrapsht 1.1 lek. Ti hedh 10 lek, të kthehet mbrapsht 11 lek. Por nëse 10 lekët i nxjerr fare nga qarkullimi, atëre ato ulin eficiencën e përdorimit të kapitalit. Ti s'ke më të ardhur nga ajo. Nuk krijon më të ardhur. Dhe ky është problemi kryesor. Dhe FMN-ja këtë tekson. Thotë rregulloni shpenzimet publike. Përdorini lekët me eficiencë. Ato 70 miliard lekë ju planifikoni për investime publike. Të shkojnë në vepra që kushtojnë 70 miliard lekë. Jo 70 miliard lekë është fondi në fillim të vitit dhe në fund të vitit kur është shpenzuar ne themi ore çfarë bëhem me 70 miliard. Çfarë bëhem me këto 500 milionë euro? Asnjë nuk di të thëjë një përgjigje se çfarë bëhem me 500 milionë euro, të cilat janë miratuar dhe janë shpenzuar. Këtë thot fondi. Krijoni asede, thot, me lekët që shpenzoni, të cilat të krijojnë rritje ekonomike, të krijojnë të ardhura, të kthehen prapë ekonomisë së vendit nëpërmjet formave të ndryshme si të ardhura për ekonominë. Por nëse ato humbasin rrugës nëpër xhepa, nëpër llogari bankare, në fakt thash, atëherë ato nuk do krijojnë më të ardhura për ne. Dhe natyrisht një gjë që kushton 2 lekë do krijojë të ardhurën sado i të shpenzosh ti për të. Të ardhurën si 2 lekësh do ta krijojë, si një aset që vlen 2 lekë do ta krijojë. Kështu që në thelb është mirë menaxhimi. Mirë menaxhimi i këtyre shpenzimeve që ne po kryejmë. Të shpenzojmë aq lekë sa na duhet për atë që duhet. Aftësia në përllogaritin e niveleve të riskut, njëkohësisht. Tjetra është gjetja e formave më eficiente, më efikase për sa i përket vlerës financiare të tyre. Ti s'mund të marrësh tani të bësh të shpenzosh miliona euro për një shërbim që nuk të duhet. Pra nuk është sepse nuk do të kthehet mbrapsht. Kemi mbritur në një moment ku, le të themi, rrugët, infrastruktura janë kërkesë e kohës. Nuk ka pasur investime në infrastrukturë rrugore për gjatë disa viteve me radhë. A është e mundur qeveria me potencialin që ka, le të themi, sot financiar tjerë të ndërmarrë projekte të rëndësishme? Atëherë, nëse po flasim për kapacitetet e qeverisë aktuale, në momentin kryesor e para duhet bërë një auditim për sa i përket fondeve që janë përdorur deri më sot, sepse në thelb, nëse do shikojmë, buxheti i shtetit ka funksionuar dhe fondet për investime janë alokuar për gjatë këtyre 5 viteve. Këtu ka pasur fonde të alokuara për mirëmbajtjen e rrugëve, ndërkohë që rrugët janë kanë ndisur si mos më keq. Ndërkohë që ka dhe shumë projekte të cilat janë lënë për gjys. Të gjitha projektet janë lënë për gjys. Nuk ka pasur një projekt që ka avancuar përveç rrugës Elbasanit, e cila po na ha është shtyrë si puçedër, po vetëm po ha, po merr lekë dhe ne s'po shohim se ku po i del fundit e kësaj. Pra, kjo është kryesorja. Bërja një auditimi për të parë se çfarë është bërë tani me këto lekë që kemi miratuar për investime dhe për mirëmbajtjen e rrugëve. Ndërkohë që rrugët kanë ndisur si mos më keq. Qytetarët nga krau tjetër kanë edhe drejt në kërkesat e tyre, sepse ata thonë që në vitin 2014, kur u miratua paketa e parë fiskale, ju premtua, e cila rriti taksën e qarkullimit, për këtë po flasim, ju premtua që kjo taksë e qarkullimit i duhet qeverisë për të mirëmbajtur rrugët. Dhe e ka rritur 2 herë rresht taksën e qarkullimit, një herë në 2014, një herë në 2015 nga 10 lekë. Pa të vëshë. 20 lekë pa të vëshë është rritur në 2 vjet.
Dhe kjo u premtua që do të bëhej për shkak të faktit sepse kërkoheshin më shumë fonde për rrugën. Atëherë ku shkuan këto lekë? Nuk janë pak, janë 120 milion, mesatarisht 120 milion euro në vit, që shkojnë nga që vijnë nga taksa e qarkullimit, të cilat duhet të shkonin për mirëmbajtjen e rrugëve. Por që nuk ka mbajtur. Atëherë, a ka kapacitetet financiare? Teorikisht në letër po, por praktikisht nëse ne do të shikojmë parat efektive, nuk i ka. Nuk i ka dhe kjo duhet kuptuar se ku kanë shkuar. Kjo duhet kuptuar se ku kanë humbur këto fonde, të cilat ishin destinuara për infrastrukturën. Në fakt, këtë e themi ne të destinuara, pasi shpeshherë qeveria i përdor, le të themi, dhe për nevoja tjera. Shiko, nevojat e tjera është proces normal. Jam dakord unë, jam dakord. Kjo taksë shkollon në buxhet dhe unë do ta shfrytëzoj për 1, 2, 3, 4, 5 gjëra tjera. Por a ngelet diçka, le të themi. Atëre, ne nuk e kemi qeverinë. Do të ishte pyetje, besoj unë. Ja, përgjigjja e saktë për këtë pyetje është ne nuk e kemi qeverinë me detyrim. S'na ka më nga lart. Perëndia që kjo do të qeveria ose jo. Qeveria nëse është e aftë të menaxhojë buxhetet në bazë destinacione përkatëse, të qëndrojë aty ku është. Nëse nuk është e aftë dhe fillon përdor lekët e taksës qarkullimit për të paguar pensionet, për shkak të faktit sepse nuk gjen punë, nuk krijon vendet e punës të cilat i ka premtuar për të mbajtur funksionale skemën e pensioneve, nuk është faj një njerëz. Njerëzit zgjedhin një qeveri e cila mirë menaxhon dhe krijon forma të tilla funksionimi të shoqërisë, ekonomisë, pjesës fiskale, të cilat do të arrijnë të vetë rregullohen. Ne kemi skemën e pensioneve, ne kemi skemën e kontributeve shoqërore, ne kemi skemën e kontributeve shëndetësore, të cilat duhet mbulojnë këtë pjesë. Nuk kemi pse të bëjmë mishmash e taksash. Sepse në fund fare, dakord, ajo do thua ti lekët si taksa e qarkullimit, si të ardhurat personale, tatimi mbi të ardhurat personale shkon të gjitha në një thes. Problemi është se nuk duhet bërë kështu. S'më doli mua këtej, po marr këtej për të bërë, sepse në fund fare dalim këtu. Po për rrugët kush do paguaj? A duhet paguaj pra qytetari? Për shkak të mos pafësisë së qeverisë për menaxhuar qoftë edhe skemën e pensioneve, qoftë edhe vendet e punës, si premtoi. E gjitha kjo çon në faktin që këtu ka nevojë për mirë menaxhim. Dalim tek ajo që thotë FMN që nuk jeni të aftë për të menaxhuar. Dhe prandaj lutet Bashkimit Evropian që lutem hapni negociatat me Shqipërinë me qëllim që juve të marri, në le të themi, të kalojnë në pilot automatik Shqipëria, se kështu me pilot manual nuk po ja del dot. Një rikthim i fondit ndoshta, ajo marrëdhënie më pashme që kishte me qeverinë. Po nuk është zgjidhje sepse në fund fare marrëdhënia me fondin nuk është detyruese. Periudha domethënë në kohën kur ishim në marrëveshje me fondit me periudhën pas shkëputjes së marrëveshjes, a pati ndryshim sipas tysh? Atëre, çfarë solli të re? Natyrisht që pati lëshim frerësh për sa i përket pjesë politikës fiskale, të konsolidimit fiskal, kryesisht e politika fiskale, por nuk është se ka pasur një ndryshim tjetër përveç kësaj. Natyrisht që nëse do të ishte fondi në marrëveshjen e parë dhe nëse do të përmbajë termat e marrëveshjes, edhe marrëveshjet koncesionare ndoshta nuk do të ishin këto që janë ose me këtë shpeshësi që janë, por natyrisht që qeveria është qeveri sovrane, kështu që në fund fare vendimarrjen e ka vetë ajo, fondi është partner, datshëri, datshikën, nuk është problem. Problemi është se kushtzimi që vjen nga hapja e negociatave është një standard tjetër. Nuk është një standard një marrëveshje bilaterale mes një institucioni dhe një vendi. Jo, ato janë kushte. Ato të kushtëzojnë. Pra, le të themi që ato përcaktojnë arkitekturën e gjithë filozofisë tënde të bërit politike dhe të bërit biznes me fondet publike. Ato janë nivele të tilla të cilat të vendosin në një regjim fiskal të mirë konsoliduar dhe të mirë programuar. Pra nuk të lënë të dalësh për atyre kornizave të cilat ata të vendosin. Dhe prandaj janë shumë të dëshiruar shqiptarët janë shumë të dëshiruar që të hapen negociata. Edhe për shkak faktit sepse e ndjejnë që vetë qeverisë shqiptare nuk janë të afta të mirë menaxhojnë të paktën financat publike. Dakor, për jetën tjetër pjesa sociale nuk diskutohet që nuk kemi probleme të tjera, por financat publike që janë shumë nevralgjike. Dhe për këtë shqiptarët janë të gjithë të dëshiruar që humbja e pak sovranitetin në përfitimin të Bashkimit Evropian do t'i bënte mirë. Do t'i bënte mirë sepse do të vendosë ato kornizat e shumë munguara të mirë funksionimit të ligjit. Diçka më abstrakte, le të themi, më mirë të lëshojmë diçka nga kjo abstrakte për diçka më konkrete që janë financat dhe ekonomitë familjare. Patjetër, shiko, ne jemi një trajektore që të kuptojmë se kush është rreziku. Ne jemi një trajektore e cila mund të na çojë edhe në prag kolapsimi për sa i përket pjesës së marrjes së borxhit. Çfarë thotë kjo?
në momentin që ne dalim në treg me parametra të tillë ku borxhi publik kap 82-83%, sado që ta fshejë apo jo qeveria, çdo borxhdhënës do të marrë do ta bëj skanerin kështu nga kokat e këmbët. Kështu që është e kohë ti fute, po duash aty nxirë ande bë çfarë duash ti, paguaj lekët e Moody's, paguaj lekët e Fitchi për të nxjerrë ty në B1 ose B2, B+ ose B pozitiv, bë çfarë duash ti, në fund fare kushdo që do vi të t'japi lek ty, do ta bëj skanerin nga kokat e këmbët. Dhe në momentin që ai shikon që ti ke mbi 80% të GDP-s e ke borxh, atëherë shumë ti do jesh shumë pak atraktiv në sytë e tij. Po në momentin kur ti je pak atraktiv në sytë e borxhdhënësve, le të themi atyre të zakonshëm, atëherë problemi kthehet se kosto e borxhit do marrë do të kushtoj shumë. Do të kushtoj shumë sepse do të rritet shumë çmimet. Çfarë do thotë kjo do të thotë që ne do të futemi në një spirale shumë të rrezikshme, e cila do na kërkojë që pagesat e borxhit ndoshta të kapin edhe 10% të GDP-s në një vit. Shpresojmë që kjo mos ndodh. Kjo mos ndodh, por si ndalon kjo që mos ndodhi? Duke mos e çuar 80% nivelin e borxhit. Shumë ndodh kjo, sepse përndryshe pastaj duhet ta fillojmë presim lekët dhe kalojmë në një spirale tjetër që është shumë e rrezikshme. Pano, faleminderit që ishe këtu me ne.